Euzu billahi semin alimi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Muhammed ibn Abdillahil mebusi rahmeten lil alemin ve ala alihi ve sahbihi ve men istenne bi sünnetihi ila yevmiddin. Allahun azze ve celle falenderojmë për i ti falë dhe ndihmë kërkojmë. Salavatet dhe selamet i dërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi ve sellem, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Vazhdojmë me komentimin e ajeteve të suretul Bekare, ku sot me lejnë Allahut fillojmë me ajetin numër 46. Ku Allahu azze ve celle, pasi që na e bën me dije, na e bën me dije madhështinë e durimit, e namazit, dhe se këtë gradë e këtë dërejgje e arin njerëzit e devotshmet për kushtim në fejnë e Zotit, në vazhdim në jetin 46, thot, Elledhine i dhunnune ennehum mulaku rabbihim, wa ennehum i lejhi raji'un. Thot, këtë gradë e arin të durimit, të përkushtimit, devotshmërisë, e në rregullsin e faljes së namazit, dhe këtë gradë e arin alladhina yadhunnuna annahum mulaku rabbihim. Ata të cilët yadhunnun, kur ta përkthesh tekstualisht fjalën yadhunnun, është ata të cilët mendojnë. Por shpeshherë fjala yadhunnun apo dhanna yadhunnu shay'a është në kuptimin e yakinit, e bindjes. Bindje cila është gradë dhe dërejgje më e lartë e një bindës. Bindje cila nuk ka më luhatje pas asaj. Për këshak, kuptimi real, si shtot Ibn Kithir Rahimona, i këti ajeti është ata të cilët janë të bindon. Nuk kanë as pak luhatje. Ennehum mulaku rabbihim. Janë të bindur, se të atakojnë Allahun azze ve gjellë, është për qëllim në ditën e gjykimit. Kam bindje të forte të thellë në takimin me Allahun Azza wa Jall. Allahu na mundsof këtë takim. Dhe subhanallah, çdo herë që besimtarit i shtohet bindja në takimin me Allahun Azza wa Jall, aq më larg gabimeve dhe gjunave qëndron. Aq sa më shumë i dobësohet bindja dhe fillon të luhatet në takimin me Allahun Azza wa Jall dhe i shtohet harresa e këtij fakti, aq më afër gabimeve dhe gjunave gjendet robi. Për këtë arsye Allahu azza wa jalla thot, drejgjen e durimit e namazit, për kushtimit në namaz dhe vazhdueshmërisë e namazit e arrin njerëzit besimtarë të cilët janë të bindur në takimin me Allahun azza wa jalla. Mulaku rabbihim, dhe takohen me Allahun azza wa jalla, wa annahum ilayhi raji'un, dhe janë të bindur se ata do të kthehen një ditë prej ditëve tek Allahu Azza wa Jall. Dhe janë të bindur se një ditë prej ditëve do të kthehen tek Allahu Subhanahu wa Taala. Ileyhi rajiun, do të kthehen te pronari i tyre tek Allahu Azza wa Jall. Kur besimtarit i shtohet kjo bindje dhe është ngulitur në zemrën e tij, dhe këtë bindje përkujton vetes ditë për çdo ditë, atër kjo rob, kjo besimtar, është më afër punëve të mira, është më afër hajrateve dhe veprave me cilat është i kënaqur Allahu Azza wa Jall. Dhe kjo vërejt, subhanallah, kur robi dashurohet në punë të mira, e shef dhe e vërejt në entuziasmin e tij në realizimin e veprave të mira, derisa ndonjëherë ka mundësi që të manifeston në syrin e njerëzve që ndoshta nuk kuptojnë dashurinë dhe punëve të mira, ndoshta arlon përshtypen dhe mendojnë se ky njeri është axhelexhi. O vëllezër, punët e mira kërkojnë axhele. Punët e mira kërkojnë përkushtim. Punët e mira kërkojnë dashurinë ndaj asaj pune së mirë, dashurie e cila nuk një dashuri tjera. Dashurie e cila nuk kupton tek robi se ai kur flen mendjen e ka te puna e mirë. Ai kur zgjohet mendjen e ka te puna e mirë. Ai kur bisedon mendjen e ka te puna e mirë dhe nuk lejon që pengesë të kësaj dhunjoje ta pengojnë nga ato punë të mira.
Edhe se dita e ditës së robit që është i bindur takimin me Allahun Azza wa Jall, ai llogaritë se çdo humbje, çdo ditë që kalon është më afër takimit me Allahun Azza wa Jall, dhe pyet veten se sa e ka mallin me cilën mall do të del para Allahut subhanahu wa taala. O vëllezër, mos nguroni në punë të mira, mos i neglizhoni punët e mira, mos i lëni punët e mira për të nesër mën. Mos i lëni punët e mira për të nesër mën. Por se punën e mirë, si të vjen shansa, momenti, mundësia, aty për aty realizoje. Edhe si dojnë letë të ketojnë njerëzit, letë të ketojnë se shpirtin e kim fit, letë të ketojnë se nuk ke sabër dhe nuk ke durim, letë të ketojnë se njëria gjelegji, dhe kështu e ngjajshme që janë definitivisht sytje dhe vezveset e shejtanit, i cili nuk ka qef, i cili nuk ka qef që punë të mira mu realizu dhe zbatu, i cili ka qef vazhdimisht njerion të angazhon me fjallën së u fe. Fjalla së u fe është fjalla më e hatashme dhe më e rezikshme e punëve të mira. Shejtani kur nuk vjen me thonë, sidomos njerion e ullëzum i cili është i dhanë pas punëve të mira, kur nuk i thot leni punë të mira, por se i thot atë se e banë nesër, atë se e banë mos nesër, atë se ka kohë, kur se gjdo qast që kalon nga imri jëtë, ka kalu një pjesë e imri tëndë. E kja qast ma pak në jetën tëndë, në karjerën tëndë, në regjistrën e veprave të mira që ke pas mundësi mi regjistrua të vepra. O vëzër, pra, për shpejtoni dhe mos i braktisni për të nesër në punë të mira, por se kur të vjen shansa, mundësia për një punë të mirë, zene se mund kam bet nga ymrjot asë një dit për posë se këj qast për të vepru këtë punë të mirë. Qëfar do të kishe bo, si kur se dikush të thret në një punë të mirë dhe të thot, pas një ore kime ndrujet, kime vdek. Po shë Zotin, a do të kishe lonë pa e bo atë punë të mirë? Po shë Zotin, për gjithë vetës. A do të kishe braktisë atë punë të mirë për nesër? A do të ishe arsjetu, më arsjetimet e kësaj dunjoje, nuk kam parë, nuk kam kohë, kam punë tjetër, jam i zantë, po shallojnë për gjithë vetës. A do të ishe arsjetu vetës me këto arsjetime, apo asë njëra nga këto nuk do të kishte vlej. Jam i bindur, se asë njëra nga këto nuk do të kishte vlej, kur do të ishe bindur ti fort, se me të vërtet pas pak do të takosh me Allahun Azza wa Jall, do të japishe manetin tëndë. Shejtani nuk ka të tërpunë, dhe dini se rrugët e largimit të njerëzve nga punët e mira janë të ngjashme, janë të ndryshme dhe janë të lloj-llojshme. Andaj në punët e mira për shpejto. Në punët e mira për shpejto. Dhe mundo ta zbatosh aty për aty. Dhe mos lejo të shejtanit që me të arsjetu me arsjetime të ndryshme e mos me mujt mi realizu ato punët e mira. O vëllezër, e kini vërejt. E kini vërejt. Dhe këtë dita e ditës jemi duke u bindë si na kalojnë vitet e si po thellojemi në mosh, po bindemi për çdo ditë se njeriu në jetën e vet asnjëherë nuk ka mundësi me qenë tamam. Nëse mendon se do të bësh punë të mira kur gjitha punë do t'i kesh tamam, ta di se ki me mbet pa bo punë të mira. Nëse vjen shejtonit e thotë ka dale se edhe pak edhe ke kohë dhe do të vjen momenti ku ki me bo dhe ti punë të mira, ta dish se ajnë me këtë fjalë, me këtë cytje dhe vezvese të ka largun nga punë të mira. Njeri ju kalon në tre etapa gjatë jetës së ti. Tre etapa. Po thamë njeri ju i pjekun. Njeri ju si të pjekë, si të hinë në moshën e pjekuris. E kini vërejt. Ka shëndet. Ka kohë të lirë, po zakonisht nuk ka pasuri. Dhe shejtani mundohet ta ngacmon në kët pjesë duke i thonë ti i ri nuk ke pasuri, nuk mundesh me bë punë të mira. Dhe ne ato që kanë pasuri ato i bëjmë punë të mira. Vjen një kohë që parafërsisht është prej moshës 27-28 vjeçare deri në moshën 50 vjeçare. Ke shëndet, ke pasuri, ama nuk ke kohë.
Shqitoni thot ka dale se do dalshim pension e do të kesh mundësi mi bo gjithë këto punë të mira. Qëta shqeti i zantë, ki projektet e tua. Shqeni, o vlezër, sa e sa njeri jo, kur ka qeni ri, kur ka qeni lirë, ka pas mundësi të bënë punë të mira në kohë dhe në, me forcë, me trupë. Por shqeton e ka ngacmu, nuk ka mujtë me realizuat të punë të mira. Ka ardhë dita, ka ardhë koha, ka ardhë dita, që a e ka pas pasuri, ka pas edhe shëndet, ama kohë nuk ka pas. Sepse puna, familja, ajo, kjo, koha nuk ta mundëson me bërët ato punë të mira. E vjen dikur një kohë, ke hem kohë, hem pasuri, ama jem plakë ma, nuk të ndëgjon syri, nuk ndëgjon dora, nuk ndëgjon kama, apet nuk i mundësi me bo mirë. Për këshak, o vlaj dashër, të mos të intereson as pasuria, as koha, as shëndeti, por kudo që je, qëfar do moshe që je, mundohu me bo një pun të mirë. Për kujtoj e vetën se të takosh me Allahun Azza wa Jalla dhe me qëfar mali ki me dalë për Allahot, para Allahot, subhanahu wa ta'ala. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Ata të cilët janë të bindur se të takon me Allahun Azza wa Jalla dhe janë të bindur se të kthehen tek Allahu Azza wa Jalla, këta njerëz nuk ngurojnë në punë të mira. Këta njerëz në çdo formë, në çdo mënyrë mundohen me realizu dhe zbatu punë të mira, se janë të bindur takimin me Allahun Azza wa Jalla. Ashtu si që janë të bindur se janë këtë dunjo, ashtu janë të bindur se të takon me Allahun Azza wa Jalla. Dhe kjo është qelësi i çdo suksesit në këtë dunjo, që njeriu të ketë axhelin në punë të mira të përshpejton. Po Zotin, mërnin edhe lezoni projektet e njerëzve të mdhej, projektet e muslimanve të parit tonë, do të shifni se në punë të mira kanë qenë axhelegji. Tek atat në fjalorin e tyre, nuk ka pas hajtë se të të bëj, por se ka pas një laf, më njerë, bismillah, filova të bëj. Dhe kjo është dalimi në darës dhe i madh, jasë zakonisht i madh, mes atyre dhe neve. Njerëz beduin, pa uje, pa hurma, e pa asë një farë civilizimi, arritën asë për 23 vite të plota të udhëheqin botën në atë zaman. Arritën me arritë në palatet e Romës, e Persis dhe kështu me rasë. Sepse ata nuk dinin me thonë, ka vakt me buket, por se dinin me thonë, bismillah, fillova t'ja bëj, ta bëj realizimin asë punet mirë. O vëzër, sepse kanë qenë të bindur të takon me Allahun Azza wa Jalla dhe janë mundu që bagajin e veprave të mira ta zbukurojnë dhe stolisin për çdo ditë me punë të mira. Sepse çdo herë që besimtarit i shtohet bindja në takimin me Allahun Azza wa Jalla, aq më produktiv bëhet ai besimtar. Aq sa më larg është bindjes në takimin me Allahun Azza wa Jalla, aq më shumë arsyetime gjon për mos realizimin dhe zbatimin e punëve të mira. Gjon arsyetim mos më fal, gjon arsyetim mos më ndihmu, gjon arsyetim mos më bë mirë, gjon arsyetim mos më qenë i sjellshëm dhe lloj-lloj arsyetimesh. Në fjalorin e besimtarit nuk duhet të ekziston fjala ka kohë, hajtë se e bëj, por se fjalori ti dhe sjellja ti duhet të jetë në punë të mira, bismillah, fillova realizimin e punës së mirë. Kur të fton dikush dhe të thret, mos nguro, thuj bismillah, ku je erdha me bëhat punë të mirë. Ti e shpjese karavanit të punëve të mira, sa e sa njeri u ti ka hikë kë karavan, e është pishman natë e ditë, por Allah nuk ja mundëson më që të rikëthejt dhe që të ribashkan gjitët karavanit të punëve të mira. Nuk ja mundëson. Me lojle angazhimesh të kota e të ulta, vallahi billahi, e kumë përmend shpesher një thonje që djetarët e kanë djerë nga shumë ajete dhe shumë hadithe të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, që është el me shgullu la ju shgall,
ai cili është i nxon me punë të mira, Allahu nuk e angazhon atë njeri me punë të kota. Kam dejt me shumë njerës të cilët kanë fmi më shumë se na, të cilët kanë brenga më shumë se na, të cilët janë të angazhun më shumë se na, të cilët kanë edhe pasuri më shumë se na. Por vallahi, as të maja e thojë të vogë nuk kemi mundësi me ju afru këtyre njerëzme me punë të mira. Është e habiqme se si Allah Azogel u abën të mundshme nasip me realizu atë shumë punë të mira për një kohë shumë të shkurt. Dhe e shetë që Allah Azogel e run nga angazhimet me gjirat kota. E kini vërejt. Njëri që gjonë arsytime mësë me bo punë të mira, Allah e ban i ptila me një dokument. E shef me vite një dokument e nga. Allah e ban i ptila me një dham. Me vite, me një vite, me një dham hat. I shkojnë vite, a i dhamin të ndreq. Allah e ban i ptila me një kerë, me një makinë të thjesht. Me vite, me vite, me atë mirët. E Allah azzurgjel e ban i ptila me një smundje. Me vite, me vite, me qatë mirët. E shatë tjetëri, i cili gjithë këto i ka, edhe i ka dhomë, edhe i ka kjerë, edhe i ka familje, edhe i ka thmi. E shifni dikan, me vite miret me grip, kur ta shohësh një ditë për veten në ambullont me grip, një ditë për me bashorët, një ditë me cullën e madhë, me dvoglin, madhë, me kjetë, do eshe i shkon dita, i shkon ymri, duke prit radhë në ambullont. Te mjeku, te shërbimet që janë publike, të aty, të kë, me gjera banale të kota. E shetë tjetërin, gjitha këto i ka, por Allahu nuk e angazhon me këta. Sepse, e ka pa një jetin e këti, qëllimin e këti, dhe e ka botë të mundshme gjithë ymri i ti tjetëri përkushtum në realizimin e projekteve dhe punve bëmirese. Allah në e mundësof një gjëtë tilë, dhe Allah në zëzër në e bëf të mundshme gjithë kohën tonë të kemi, duke u angazhu në punë të mira me cilat është razi Allahu Azze wa Gjell. Dini fort mirë, kur i angazhu me punë të mira, kur i angazhu me punë të mira, mos me ndo se gjirat tjera të mbesin keq dhe mangët. Vallahi, Allahu ta bënd të mundshme që ti mbarosh ato punë dhe të të mbarona ato punë me apo pa vetdijen tënde. Hatri asaj që e angazhu në punë të mira, të cët janë në interesin e kolektivit, e pasaj dhe në interesin tonë, tëndë personal, që nënkupton shpërblimin të ka Allah Azogjel në ditën e gjykimit. Dini fort mirë o vëzër, se njerës kam has e kam pa, me një përvoj shumë të vogël, që malzojnë, androjnë, japin gjdo të shmim, janë të në gjendje me pagu gjdo të shmim, vetën të jenë pjesë e punëve të mirë, Allah nuk ka banë nësipë. Nuk ju mundësot, vallahi. Dhe dini një fort mirë, gjdo erë që je, pjesë e një punë të mirë, dije se Allahu të ka dosh të mirë që të ka botë mundër t'jesh pjesë asaj punë. Gjithë to njerës në këtë botë, Allahu ti zgjo dhe ti t'jesh pjesë ati karavane. Pjesë asaj punë të mirë, dije se Allahu të ka dosh, e t'ka nderu, e t'ka mundësu t'jesh pjesë asaj punë të mirë. Dhe mos o arsjetojnë me arsjetime të kota, se vallahi, ymri është si kur përmenda në tre etapa, në tre periuda. Gjdo herë arsjetime ka, por di e fort mirë, se gjitha këto, Allah nuk do t'i pranon, dhe nuk do t'pyt për ata, por se do t'pyt, ma dha ka dem të li dini la, qëfar ke bërë për dinin e Zotit. Mësaroni se, du gjithë në me ju përgjit kësoj pytje, të sën pytje Allah do t'na e parashtron në ditin e gjykimit. Thotë Allah, ma zë vëgjel, në vazhdim, ja bëni Israile, alledhine jadhunnune, ja bëni Israile, dhkuru ni'mët jelleti en'amtu alejkum, wa enni faddaltukum alel alemin. Thot, ojo bëni Israile, ojo bëni Israile, u dhkuru ni'mët jelleti en'amtu alejkum, përkujtoni, ni'metet mirësit begatit, me cilët unë juve ju begatova. Hiç pa e meritu ju. Dashti Allah Azogjel me urtësin e ti dhe me diturin e ti që bëni Israelet të i ban
nga popujt më të përmendur në historinë e njerëzimit. Populli cili kishte në mesin e tij më shumë të mbretër, më shumë të pejgamber. Allahu i ndërroi me shumë begati. Ju dërgoi deri në atë drejgje saqë edhe ushqim të gatshëm të pjekur nga qielli. Dërgoi edhe lumej, dërgoi dhe urdhëroi tokën që të qahët e nga jo toka të del, të dalin burime për 12 fise të ndryshme, 12 burime të ndryshme, e qahë detin në Allahu Azza wa Jall për këtë popull, e ndërej me ndërime jashtëzakonisht të mëdhaja, dhe Allahu Azza wa Jall me urtësinë e vetë ju thot, përkujtoni gjithë të mirësi, gjithë të begati, të cilat thot, unë juve u adhash, ju ndërova ma ata, u enni i faddol të kumane lë alemin, dhe së njëve ju bëra popull të veçant, popull të ngritun, popull i cili do të përmendet në mesin e shumë popujve para jush. Kjo është krenari, begati e madhe që Allah azogjel në mesin e gjithë popujve, gjithë atyre popujve që kanë qenë para Beni Israelve, Allah u të veçon dhe të dalon fisin Beni Israel, apo popullin Beni Israel. U a përmend gjithë të mirësi, përkujtoni, sa Allahu Azza wa Jall edhe ju ummeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, që Allahu ju dalloi dhe ju veçoi që tini pjesë e ummetit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, një këndvështrim nga një kënd ndryshe që vlen edhe për neve, që na kur zot më haru se Allahu na ka dalluar edhe na ka veçuar në momentin e parë që ka përcaktuar që na të jemi ummeti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Në mirësi begati që të rënqethët trupi, a ki me ndu ndë njerë se ke pas mundësi që dhe ti të je shpjesi bëni Israelve, për Allah më urësin e vetë ka përcaktu që ti me jetu në këtë shekullë në këtë zaman, duke qenë pjesë e Muhammed, e umetit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam pas kaq viteve. Pas 1400 ca viteve, ti e pjesë e umetit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ti edhe Ebu Bekri barabar pjesë e umetit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Nderi e madhe, respekti i madh, begati e madhe që Allahu ty të ka begatuar. A nuk e ndin këtë në zemrën tënde? As pak nuk ndin përgjithësi ndaj kësaj begatie? Wallahi, wallahi do t'japim llogari edhe për këtë mirësi edhe për këtë begati. Saqë përmendi hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që e përmendim një kethiri këto, thot entum të ufune sebrine ummeten, entum khajruha wa akremuha ala Allah. Kër e pyten Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe i than për ummetin e ti, tha ju jeni më shumë se 70 ummete që kanë qenë para jush. Ju jeni ummeti më i mirë dhe ummeti më fisnik që ka hecë mbi rruzën në toksol, është për qëllim për umetin e Muhammedit s.a.s. që unë edhe ty jemi pjesë e këti hadithi, që nënkuptohet sa Allahu ty të kanë nderu më shumë se 70 umete para teje, dhe sa Allahu zhjel ka përcaktu që t'je ishtë ty umeti më i mirë dhe umeti më fisnik. Kur ta mendosh fisnikrin që Allahu e ka begatu këtë umet, umetin e Muhammedit s.a.s. pas kësaj fisnikrie, nuk takon ty me ton, nuk kam. Nuk takon ty me ton, nuk munden. Nuk takon ty me ton, nuk kam kohë, kur është mbytje, kur është mbytje shërbimi për këtë fe dhe për këtë din. O vëzër vëllahi, kanë do prej pleqve, pytni dhe parashreni këtë pytje dhe thuani, si kaloj imrit, vallaj dhe të thotë, si kur djemë kujtojtë, kur i kam pas 10 vite, 12 vite, 13 vite. Dhe të thotë, si kur me qenë një natë i gjithë imrim, andosht e kam rrim moshën 80 vjeqare. Vallaj, shpesher, ja parashre këtë pyjtë e gjemat njive, më të moshumë dhe ju thamë, si të kaloj imrit, shpesh thonë, pët, si kur mbydhe dhe qelisytë, kështu më ka kaloj imrim. Edhe ty nejse do të kalon kështu imri, do të ashojsh veten me bastonin plakun, i vyshkën e i lodhën i raskapitun nga pleçnia e madhe. Por, dalimi me steje, edhe tjetër do tjetë se ti me qëfar bagajje e në plak,
e a tjetëri me qëfar bagajja është një plak. Allah o Zogjel në e bëftë të mundshme dhe në mundsoft me rahmetin dhe urëcin e ti, që vazhdimisht të jemi në shërbim të këti dini, të nashtot bindja dita e ditës takimin me Allah o Zogjel. Allah o Zogjel e lusim që të në e bëftë të mundshme që të takojmi me atë faqe e bardhë, me punë të mira, me cilat është i knaqën a i. E ku në kauli hadha vë stakfiru Allah e li vë lëkum fë stakfiru innehu huë lë gafuru rahim. Allah është për lefë për durimin.